Çdo herë që vin festat e fund vitit, më sjellin ndërmend baklavan e gjyshe ligës. Nuk e harroj me sa dashuri e përgatiste. Dhe as vllajën e vogël që për herë mbushte grushtat me arra. Karejt shtëpia mbushe me një aromë të mrekullueshme. Edhe sot, të njëjtën ëmbëlsi të festave e gjej tek pasticceri Lika. Çfarë koincidence. Baklavaja e shtëpisë nga pasticceri Lika. Shijoje si nga dora e gjyshes.